pritja që u bë në këtë summit. Po, edhe zyrtarisht, tashmë Tirana është vendi i parë, konkretisht Shqipëria, që nuk është pjesë e bashkimit evropian, por ka jetësuar sot një nismë të bashkimit evropian. Është fjala për procesin e Berlinit, të punimet e samitit të këtij procesi, po zhvillohen aktualisht këtu në kryeqendrën e Shqipërisë. Niko Qiri, Edi Rama, i ka pritur të gjithë mysafirët e tij që i erdhën nga gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe nga bashkimi evropian, Franca e Gjermania, këtu në Tiranë. Edi Rama doli goxha herët, pra para të pijut kuq që i priti të gjithë mysafirët me rand, përfshirë edhe kryeministrin Albin Kurti me të cilin nuk janë takuar prej kohësh. Por të rëndësishëm si Kurti ishin edhe mysafirët e tjerë që i erdhën nga Bashkimi Evropian, është fjala për presidentën e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, po ashtu ishte këtu i pranishëm edhe presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel. Por pas tyre, menjëherë këtu në kryeqendrën e Shqipërisë ka zbarkuar edhe emisari gjerman që është Olaf Scholz. Scholz e në fakt për mediat nga Kosova nuk foli shumë, por me fjalën hyrëse që e pati në këtë summit, normalisht që foli shumë për Kosovën edhe për Serbinë. Normalisht që nuk e la ana sulmin në Banjs, që ndodhi me 24 shtator pra në Zveçan, duke përmendur ngritjen e tensioneve mes Kosovës e Serbisë. Scholz në fjalën hyrëse në summitin e Berlinit tha që duhet ulen tensionet mes të dyja shteteve dhe të dyja shtetet, si Kosova dhe Serbia, duhet të koncentrohen në zbatim timin e marrëveshjeve që tashmë i kanë nënshkruar. Gjithashtu për timën e njëjtë për situatën e sigurisë në Ballkanin Perëndimor, konkretisht në Kosovë e Serbi, foli edhe kryeministri i Holandës Mark Rutte. Ai tha që Kosova dhe Serbia duhet të gjejnë paqe mes vete dhe nuk duhet të krijojnë konflikte të reja dhe ngjarje që ka ndodhur ajo e 24 shtatori, pra sulmi në Banjsk të Zveçanit. Kjo ishte tema pak a shumë para fillimit të punimeve të summitit, por diskutimet tash brenda kësaj këtij objekti, kësaj godine, pra po bëhen mes krejt përfaqësuesve të Ballkanit Perëndimor, Gjermanisë, Francës këtu, por tema kryesore është infrastruktura, ekonomia mes shteteve të Ballkanit Perëndimor. E bashkë për këto çështje foli Ursula von der Leyen, ajo u fokusua më shumë te pjesa e summitit, ajo tha që vetë mbajtja e summitit të Berlinit këtu në Shqipëri për herë të parë në Ballkanin Perëndimor, i bie që Bashkimi Evropian është goxha i fokusuar në vendet e Ballkanit Perëndimor, rrjedhimisht do që gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të jenë pjesë e BE-s. Kjo në një farforme do të ishte lehtësim i madh për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, për shkak që mund të kenë treg të lirë, infrastrukturë më të mirë dhe mund të kenë edhe të tjera anë pozitive që vendet e Ballkanit Perëndimor pra mund të marrin nga përfshirja e tyre në Bashkimin Evropian. Punimet tash po zhvillohen me dyert të mbyllura, por pas pak pritet që gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor, po ashtu ata të Gjermanisë e të Francës, të prirë nga Niko Qiri e Dirama të dalin këtu, pra te kjo pjesa e flamujve, për të bërë fotografin që me protokoll quhet fotografia familjare. Pasi që ajo të përfundoj këtu, pritet që gjatë ditës të ketë edhe sensione të tjera që do të mbahen në kuadër të këtij samiti, por e veçanta ose pjesa më kryesore e këtij samiti është konferenca për mediat që pritet të mbahet pra në kuadër të punimeve të këtij samiti, por që normalisht pritet të lejohen edhe pyetjet nga gazetarët që nuk janë të pakta në lidhje me çështjet e sigurisë në vendet e Ballkanit Perëndimor, konkretisht në Kosovë e Serbi. Krejt këto zhvillime ne do t'i përcjellim këtu, në fakt jemi duke i përcjellur edhe aktualisht. Kemi parë që Tirana ka ndryshuar sot krejtësisht pamje, përveç dekorimeve që janë bërë në gjitha pjesët e qytetit, ka shumë forca të shtuara të policisë, janë më shumë se 1600, të cilët janë angazhuar sot që në gjithë Tiranën të kanë rend ligj dhe qetësi në mënyrë që krejt samiti të zhvillohet në mënyrë të rregullt. Kësi aktivizimi forcat e rendit do të kenë edhe nesër, pasi edhe nesër këtu do zhvillohet një takim shumë i rëndësishëm, është fjala për presidentin e Francës Emmanuel Macron, i cili do të zbarkoj sot pasdite në Tiranë, por që nesër paradite do të ketë një takim me kryeministrin Edi Rama. Atë takim normalisht do ta përcjellim edhe nesër ekip, kështu që atë do ta sjellim nesër. Këto janë informacionet sa i përket zhvillimeve të sotme këtu në Tiranë. Mirë qëndresa, falënderit juve dhe operatorit tuaj.